Partia Demokratike Populore në Pushtet në Maltezi kanë përshtetur deputete në sajn Maja Vukicevic si kretare i delegacionit Valazez në Asamblen Parlamentare të Këshidit e Europës për të votuar kundër pranimit të Kosovës në këto organizat. Kjo parti është njërën nga antare e frontit demokratik të shpërbër pro-rusë dhe pro-serbë dhe përbën shumicën parlamentare në Malin e Zi e cila u thishet nga Lëvizja Evropa tani, e Kryeministrit ministrit Miloj Kospajq. Partia Demokratike Populore u thishur nga Milan Knezhevit, bështet të reshje në e njojës e pavarësisë e Kosovës, dalje në malit të zi nga NATO dhe heshje në sankcioneve kunder Rusis. Kur erdi në pushtet në fund të vitit të kaluar, Partia Demokratike Populore njoftoj se nuk do t'ingrinde këto qështje. Në marveshtjen e koalicionit me Lëvizjen Evropa tani të krye ministrit Spajt, Palët ndër të tjera u pajtuan që qeveria të mos merë të vendime që do të vini në pikpytje pavarësin e Kosovës, sankcionet kundë Rusis për shkak të pushtimit të Ukrajinës dhe detyrimet në dajnatos. Delegacioni i Malit e Zina Asamblem Parlamentare të këshillit e Europës përbëhet nga gjasht antar, nga të cilët 4 janë antar të qeveris dhe 2 antar të opozitës, Këshili i Ministrave të këshillit e Europës dorëzoi në asamblen parlamentare kërkesën e Kosovës për antarësim në këtë organizatë në prill të vitit 2023 dhe më pas nisën zyrtarisht procedurat për shqyrtimin e aplikimit të Kosovës.